Prej 9 muajsh në burgun e Durrësit, i arrestuar me vendim gjykate, që është lënë në fuqi në të gjitha nivelet e saj. Erion Veliaj, kryebashkiaku i Tiranës, mban peng kryeqytetin. Me një shkarkim që gjykata kushtetuese e gjeti të padrejtë, qeveria i dha hapësirën Erion Veliaj të shkonte dhe të kërkonte të mbante postin e tij. Kështu tha edhe gjykata kushtetuese, meqense Erioni nuk ishte dëgjuar në Këshill Bashkiak, shkarkimi ishte i padrejtë. Se kush e pengoi Erionin për të mos shkuar, kjo tash më dihet. Spaku në atë kohë prokurorët i thanë se ai mund të ishte në disa forma në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, ku mund t'u drejtoheshe me një letër këshilltarëve të PS-s nëpërmjet avokatëve të tij ose formave tjera. Por Veliaj nuk e pranoi, duke kërkuar që të shkojë fizikisht. Më pas ishte gjykata kushtetuese që e kërkoi në seancë. Veliaj u paraqit dhe fitoi qëndrimin në detyrë. Por sërish ai vazhdon të ketë 13 akuza të rënda penale dhe një dosje tjetër në nënhetim. Deri në këto momente, asnjëherë të vetme nuk kemi parë që gazetarët e pushtetit të kërkojnë dorëheqjen e tij. Nuk besojmë dhe shpresojmë se Mero Baze, gazetari i familjes Veliaj, me portalin e tij do t'ja kërkojë dorëheqjen. Por ka të tjerë si Carlo Bolino, i cili thotë se në rast se gjykata kushtetuese e rrëzon ose jo, zëvendës kryeministri Balluku duhet jap dorëheqjen. Po pse Carlo nuk ja ka kërkuar dorëheqjen edhe Erion Veliajt? Shumë mirë, me dinjitet i kërkon dorëheqjen zonjës Balluku. Ndoshta mund t'ja kërkonte edhe më njëherë, se asaj u komunikua akuza. Po Erion Veliajt, pse nuk i kërkohet dorëheqja? Standard, po të duan, e kanë në rastin Mogellini, të mikes së tyre të pushtetit, e cila u arrestua 2 ditë më parë, të nesërmen dha dorëheqjen nga rektore, pozicioni që mbante. Erion Veliaj është kryebashkiak i Tiranës, ka 9 muaj dhe nuk jep dorëheqjen të bëhen zgjedhje në Tiranë të ketë një kryetar bashkie që drejton qytetin. Se nuk ja kërkojnë dorëheqjen gazetarët? Siç theksuam edhe më lart, nuk shpresojmë që dorëheqjen t'ja kërkojë gazetari i familjes Veliaj Mero Baze, po Carlo Bolino, Lorenz Vangeli, Sokol Balla, Skënder Minxhozi, e shumë të tjerë gazetarë. Si ka mundësi që në asnjë rast, prej 9 muajsh, nuk thonë një fjalë të vetme për kryebashkiakun që të dorëhiqet, sepse po mban peng kryeqytetin. Të dorëhiqet të përballet me drejtësinë, po fitoi të kthehet triumfator, po humbi të shkojë të kryejë dënimin. Është kaq e thjeshtë. Por s'mund ta mbaj peng qytetin sepse kjo tregon se kush është në të vërtetë Erion Veliaj në formimin e tij. Përtej kësaj, një tuf gazetarësh që kanë ngelur pa një farë dinjiteti, nuk kanë as kurajon t'ju thonë, ty duhet të largohesh, që qyteti të vazhdojë të zhvillohet, se nuk u përmbys bota. Është apo nuk është në detyrë Erion Veliaj, nuk mbaruan as administratorët, as drejtuesit dhe menaxherët e Zot për të marrë Tiranën në dorë. Por, kjo na tregon edhe një herë se si janë mpleksur ata gazetarët e pushtetit, që janë kaq të pështirë dhe kaq të fliqur sa nuk kanë turp për 2, 3, 4, 5, 7, 10 standarde të ndryshme që kanë përballë opinionit publik, i cili në fakt tashmë i lexon shumë thjesht dhe ka kuptuar se kemi të bëjmë me një tuf sharlatanësh që nuk kanë kurajo as t'i kërkojë dorëheqjen pagatorit të tyre që ndodhet në burgun e Durrësit. Ndoshta shijojnë paratë që vazhdojnë të marrin akoma, edhe pse Erioni qëndron në qeli.